diskutimet dhe shumë çka që lidhet me atë që quhet autonomia spitalore. Kemi pasur diskutime nga më të ndryshme mbi risin që përfaqëson ky propozim apo ky le themi ligj. Propozoj kolegëve që së pari rendin e ditës ta nisim me miratimin e proces verbalit të mbledhjes së shkuar. Më pas të votojmë në parim. Mbi parimin të kemi 2-3 diskutime dhe pastaj të kalojmë tek dëgjesa dhe nen për nen. Jemi dakord? Jemi dakord. Atëherë, miratimi i proces verbalit të mbledhjes së shkuar që lidhej me aktin normativ. Mësë shumë ti. Miratohet? Kush është pro? Faleminderit. Kundër? Nuk ka. Miratohet. Hedhim votim në parim propozimin për projekt ligjin për shërbimin spitalor në Republikën e Shqipërisë me vendim numër 250 të datës 29/4/2022 që lidhet me risit si pas propozimit në autonomin spitalore. Hedhim në votim në parim, kush është pro? 5 pro. Kush është kundër? Po, sepse nuk e pash. Edhe njërë. 5 pra ishit, 5. Ata të janë ngrije dorën, në rrasë. 6 pro. Kush është kundër? Më falë. 5 kundër. Po? Miratohet në parim. Hapim diskutimet në parim, pastaj vijojmë me dëgjesën dhe nën për nën. Kush e do fjalën? Zoti Sheu, po. Faleminderit zonja kryetare, dojmë shumë shkurt do të jem të mbritën sepse nuk shoh të arsyeshme që të zgjatesh më tepër. Së pari do thoja profesorëve të ministrisë, kemi kërkuar mendimin e Bankës Botërore, meqense na u tha që Banka Botërore është një nga ata që ka punuar për të projekt ligj. Dhe kërkuam të dim kush nga Banka Botërore ka marrë pjesë dhe mendimin e tyre në mënyrë zyrtare, nuk na ka ardhur tash asgjë nga sa di unë. Dhe ne kërkuam që të vijë përpara se të diskutohet nën për nën ky mendim. Por jo se kjo gjë do ndryshonte në një diçka në qëndrimin ndaj këtij ligji, duhet të jem edhe për të gjë duhet të jem shumë i sinqert. Por desha të jap të dërën në dinim për si gjykon Banka Botërore të gjë, sepse lexova një material ka sjell për dikush nga OBSH që s'ka firmë këtu të drejtën, është shumë i përgjithshëm dhe nuk thot asgjë reale, vetëm se ka një farë frazologjie dhe fund fundit nuk është çështje që takon OBSH, themi kështu shumë si qetë disnesh. OBSH nuk e ka objekt këtë çështje dhe as mund të japi mendime për të çështje. Ndërsa Banka Botërore me ekspertët saj mund t'i japi disa mendime, por çështja që ose aktivizon ekspertë që merren me spitalet, po jo nëse qëndron në politikat e përgjithshme të saj. Mirë, deri tash nuk kena kardje. Edhe me shkrimi kërkuar 2 herë apo jo zonja sekretare, dhe nuk na ka ardhur asnjë gjë nga në lidhje me mendimin e Bankës Botërore. Siçoft, unë e kam thënë edhe herën tjetër, për mua unë do të votoj negativisht të gjithë të ligjit dhe nën për nën dhe e shoh një ligj i cili nuk mund korrigjohet, nuk mund përmirësohet. Sepse është ndërtuar që në fillim i bazuar mbi principe të vjetra, shumë të vjetra, të një centralizmi të fortë dhe i sheqerosur me disa koncepte të pjeshme dhe shumë superficiale që shpallën si autonomia spitalore, por që në fakt ato vendosen me mekanizma shumë të ngadalt, të kondicionuar nga ministria, dhe që nuk realisht nuk krijojnë autonomi spitalore, kurse neve në duhet shkojmë për te autonomi spitalore në të momente, sepse kështu duhet shkojmë në konceptin e spitalit ndërmarrje. Gjë që ky ligj nuk e përmban fare këtë element. Dhe kjo lidhet me mungesat të mëdha që kanë në konceptin e ndërtimit, dhe veçanërisht me mungesën e konceptit të indekseve të kostos. Si mund të flitet qoftë dhe për autonominë spitalore pa indekse kostoje? Do vazhdojmë përsëri me buxhetet historike, që nuk japin asgjë, që i krijojnë vetëm një kënet, një batak. Kush janë indekset e kostos? Do mendoj se këtu do të zhvilluar që do kalojmë te indekset tek autonomia spitalore dhe te spitali ndërmarrim tej. Po hajtë ta marrim indekset në autonominë spitalore.
Ligjit, kjo do të ishte themeli i ligjit. Mungon themeli i ligjit këtu. Pra, një spital ndërmarrje nuk mund të funksionojë pa indeksin cilësi shërbimi kosto. Kjo është, kjo krijon konkurrencën. Paktën nuk ka konkurrencë, nuk ka lëvizje. Dhe që në këtë mënyrë mua më duket se ky ligj asfiksohet. Dhe nuk jep asgjë të re. Së dyti, ky ligj mungon, te ky ligj mungon diçka. Pacienti. Ku është pacienti? Unë nuk shoh pacient te ky ligj. Pacienti nuk është thjesht ana e të drejtave, ana sociale, absolutisht gjitha janë të gjitha, por mbi të gjitha është motori i zhvillimit. Pacienti me të drejtën e tij për zgjidhur ai spitalin, nëse banon në Vlorë, do të zgjidhni spital në Shkodër, shkoj sepse atje ka një repart otorino më të mirë se në Vlorë, ka drejt shkoj. Dhe nga mbrapa ka çantën e pagesës nga sistemi sigurimeve. Mungon fare koncept. Është motor, ai krijon konkurrencë, punon konkurrencë pse lind? Nga xhiroja. Nga lëvizja. Ky koncept mungon dhe pa këtë koncept nuk ka jo më spital ndërmarrje, po as autonomi spitalore s'mund të ketë. Pra, çdo gjë është e cunguar dhe ngelim pra, në këtë mënyrë në thjesht në disa shprehje fasad, propagandë dhe asgjë reale për të nxjerrë spitalin nga ky batak janë sot. Batak menaxhues, do thoja. Së treti, nuk shoh asgjë për privatin. Si konsiderohet, pse nuk privati është pjesë e sistemit shëndetësor shqiptar, publik edhe privat bashk. Është një investim që bëhet nga xhepi i privatit, që të ne kam e vlerë në qindra miliona e eurove, dhe që është detyra e shtetit ta bërin shërbim të qytetarit. Që të shfrytëzohet, ndryshe ç'ngel. Pra nuk shoh asnjë element mbi privatet e konvencionuar. Në këtë ligj. Që hap rrugë pagesave direkte të privati në bazë të dëshirës pacientit për shkuar atje. Pra nuk ka asnjë element të tillë. Dhe në këtë mënyrë kjo që ndodh. Mendoj se këtu, jo vetëm që në këtë mënyrë ti nuk shfrytëzon një pjesë, një investime gjigante që janë bërë në dobi qytetarëve, por dhe kur si shfrytëzon, si shfrytëzon me pagesa nga xhepi. Qytetari shkon te private dhe paguan nga xhepi, nuk ndodh asnjë vend botës. S'ka vend të botës, nuk e di, për drejtën, por në Europë ja nuk ndodha. As në SBA, as në Gjermani, as SBA që ka 95% spitale private, as Gjermania që ka mbi 80% spitale edhe ka private të konvencionuara, nuk ndodh gjë tillë. Qytetari shkon ku të doj ai. Mund të ketë dispritje. Mund të thonë jo, këtu do vish pas 6 muajsh. Dhe pastaj shkon te qyteti që e thresin pas 6 javësh. Është tjetër gjë e punë. Pra, në këtë mënyrë ti do privesh qytetari shkon te private dhe paguan nga xhepi gjithë vlerën. Ç'ndodh? Ndodh ajo që ne sot jemi në një situatë që do themi of this o paguaj, of this. Pse? Unë thashë herën tjetër. Ma një shembull vetëm. Tromemburinë cerebrale. Bëhet vetëm te privati. Është urgjencë ekstreme, jetë ose vdekje, brenda 4 orësh ndahet. Ka dhe të tjera, nozologji të tilla që janë të tilla. Po kjo që është një ekstrem 4 orësh. Bën një smun një tromboli cerebrale. Të arterjes cerebri media. Ku do shkoj? Te publiku nuk ofrohet. Fare si shërbim. Are e ofron vetëm private, shumë miq që ofron private, mrekulli fare. Ta uroj, i themi bëre shumë miq që hapë një rrugë të re. Do shkoj te arterja private. Sa paguan nga xhepi? 22.000 euro. Rambursohet nga shteti? E keni detyrë me kushtetuese se është patologji jetësore urgjente, jetë ose vdekje. Tazi, nuk e bën skazit keq, mund mos e bëj shteti, po ama konvencionon privatin. Ose zhvillohet edhe te publiku. Të janë politika që ndiqen, se dhe privati punë është pasuri kombëtare. Është pjesë e sistemit, nuk është as armik, as shtojc, është pjesë integrale e sistemit. Gjemeli në Romë, çfarë është? Është pjesë integrale e sistemit. Nuk është as shtojc, nuk është konkurrencë. Është nga spitalet më të mëdha të Italisë. Nuk është publik. Por ama që italiani shkon te Gjemeli nuk paguan asnjë qindar nga xhepi. Se është mbuluar nga kopertura, atje s'ka sistem sigurimesh, nga kopertura regjionale, se ka në bazë regjionesh. Ju mund të thoni mua që privati e ka kostën për momentin më të lartë se publiku. Jam dakord me ju. Për momentin privati për njëtin shërbim bazë, nuk flas për luksin, nuk flas për televizorin dhomë, nuk flas për po flas për sistemin e ka më të lartë. Pse? Se ofron më shumë se publiku.
normalisht, duhet që privati, normalisht, një vëndet, ku do në Europë privati ka koston dhe 30% më të ulës e publiku, pa logaritur shërbimet ekstra. Sot për sot kysh në të neve, a ere organizo bashkëpagesën. Për moment, një bashkëpagesë e cila me rritjen e sistemit shërbimit publikut, do rrisit e koston dhe do filloj të zvoglohet, dhe sa të bëhet zero. Por ama fut bashkëpagesën në të moment paktën, të paktën bashkëpagesën. Është një koncept bashkëpagesa që shpërdor dhe më të tjera në momente tranzicioni si ne. Unë nuk them që dojtë e përkohëshme, jo, e përkohëshme, por ama zbut problemin. Nuk e zhduk problemin e zbut problemin. Unë nuk shof asgjë të tillë te ky ligj. Pra mungon koncepti i qytetarit që ka drejtë të zgjidhë ai shërbimin shënzor ku të doj ai, si ti pëlqej atit, dhe ta ndjekin pagesa nga mrapa. Është një drejt kushtetuese, një drejt e njerëzit që unë të zgjidh atë shërbimin shënzor që dua unë. Së mund të detyrosh ti mua me spitale rajonale, spitale bashkiake, spitale qarku dhe tila gjëra që janë altromondo në sot në botën perëndimore. Spitali është një, është spital ndërmarrje. Pastaj një gjë, ç'kuptoni me spital përgjithshëm me spital specializuar? Pse kirurgjia përgjithshme nuk është specialitet? Pse medicina interne nuk është specialitet? Jo, pse pediatria nuk është specialitet? S'ka më koncept spital përgjithshëm spital të specializuar. Spitali është spital, është njësi. Ai mund të jetë një shërbim vetëm për ekselencë, okulistikën. Dhe të tjerët i kanë bazë. Dhe qytetarin si quhet ky spital? I specializuar apo i përgjithshëm? Jo, ai mund të jetë i shkëlqyer në kirurgjinë e përgjithshme. Të bën me laparoskopi të gjitha veprimet, edhe me robot të bën. A e rësyes i përgjithshëm apo i specializuar ky? Ç'është ky koncept regresiv i për që ndan spitalin në të mënyrë? E keni ndihmë të gjithshuar? Spitali tersiar nuk ka koncept në spitali tersiar. A, spitali universitar, po jam dakord. Spitali universitar është tjetër. Po me spitali tersiar, çka kupton? Kush diferenca midis tersiarit dhe universitarit? Të specializuarit dhe tersiarit. Janë gjithë koncepte sojtike që i kemi trashëguar andaj fatkeqësisht, që nuk i synojmë. Prandaj ky ligj, për mendimin tim, është një ligj i cili bazohet në koncepte. Unë nuk dua përgjigje për të gjëra fare sot, unë votën time e kam deklaruar e deklaroj. Nuk, se sot është një ligj i cili për mua nuk korrigjohet dot, sepse si ndërtuar mbi të kolona arkaike, duhet kthyer mbrapsh. 34 nene ka, me 34 nene nuk mund të ketë një ligj universal për sistemin spitalor, shila, mos gënjej veten. Publik, privat, pacient, marrëdhënie publike me privatin, të drejta, urdhër mjeku duhet të ishte brenda, shumë gjëra të tjera. Universitet duhet të ishte element universitar. Pra, ligjet sot nuk ka një ligj të tillë që të bëhet një ligj vetëm. Ka paketa ligjore. Një ligj është për anë financiare, një ligj është për këtë, një ligj është për këtë, dhe nuk abrogohen të tilla ligje që sot në momentin e caktuar rrëzoi këtë dhe sjell një të ri. A edhe pa thënë, ai vjetri ç'a pengonte dhe ç'a shton ky ri. Ligjet shtohen, pasurohen. Shoqësi, mos ligje bazë të që do quhen ligje bazë, janë ligje që janë nga 100 vjet, janë kudo në për vende tjera. I ke qenë kone Bismarckut në Gjermani këtë ligjin për indekset e për pagesat edhe koston. Pra, pasurohen, elaborohen, amendohen, shtohen ligje të tjera, por ama nuk bëhet shumë, gjë që i rrijë qeverit që vjenë të ne, ka një manin në Shqipëri, gjë që i rrijë, do rëzoj ligje dhe për nga parë, se do të ketë si, kujton se është merit, se bërë një ligje me 34 nene. Për kundërzi, unë këto kisha, unë deklaroj kresisht votën time kundër, se pra nuk e miratoj këtë ligjë, asë në panim, asë në mpanen, dhe asë në tërsi. Faleminderit shumë, zonja kryetare. Faleminderit juve. Faleminderit, zoti Sheo. Zoti Vasili. Por qënë besoj korekt me publiku në ratë parë, jo me njëri tjetën, sepse njëri tjetën kemi pozicione të ndarë, të cilat janë imponuar nga politika, nuk janë imponuar nga analiza profesionale e problemit. Tani për dhe një opinion përfundimtar, do më lidhën me këtë qështje, nuk kam të usynim, them absolutisht të bin njeri për të ndryshuar qëndrimin e votë, sepse është qartë që nuk ka vend për të bindur. Një materiali cili ka ardhur si përgjigje që Zoti Sheu ka kërkuar për opinionin e Bankës Botërore, nuk është dhënë ajo s'është opinion gjikundi, por ti referohemi si material sqarues sepse me që ka ardhur zyrtarisht. Dhe ligji aktual, ligji që ishte, dhe situatë, me pak fjalë.
thua kjo Ministri e Shëndetësisë, që ligji aktual nuk gjeti zbatushmëri plot dhe nuk i përgjigjet sfidave të sistemit spitalor për sa të kohë përmirësimeve në ndërhyrjet, rinovuese në infrastrukturë, pajisje, zhvillim mjekësor, shkencor, aparatura të reja biomjekësore dhe zhvillime demografike. Tani, këtu ka mini përfaqësues të vjetër. Dhe njëri kur shkruan disa fjalë, duhet ketë respekt në radhë parë për vete. Se 2003, 2021, në 18 vjetë, se që kanë ndodhur me teknologjit mjekësore, në realitetin mjekësore, jo cilë është optimalja, në optimalin kemë kanë problem gjithë, edhe ta i duhet të kasin të tërë. Por është fakt publik që bumin teknologji është koha solit. Nuk është pati njërës që bënë mrekullira, po koha solit. Dhe ligji nuk e pengoje, sepse në qovë do bëjmë inventari teknologjik, mjekësor, 2003-2021, asë njërës do të shkronde këtë frazë, po të kishtë një qikë respekt për vetë. Unë s'dua të markohen e asnjërit, po po ta bëjmë edhe të inventar, s'ndaj këtu fare, të gjithë kush kanë qenë. Të jemi djathë e të majta, po flasim ligji që pengoj dhe qëfar mundësoj. Pra nuk ka, s'ka qenë fare pëngjes ligji. Dhe s'ka lidhe fare me transformimin bioteknologjik mjekësis. Që? Pengon të ligji që të kemi një bazë imazherike shumë pasur sot, shumë e pasur, se ka penguar ligji. Ky cili është ai neni, ai përcaktim që thotë, "Ky mbi këtë do të ndodhë një revolucion tjetër më i madh." Jo, më revolucioni ka qenë lidhur me mundësitë tek mundësitë financiare për të paguar mos paguar. Njërësisht dhe vizionin. Do kemi një orientim të teknologjisë apo nuk do kemi? Kjo është çështë drejtimi, por faktikisht që ka ndodhur. Dhe ligji se nuk e përmbush këtë gjë, ka zgjidhollok. Tani thotë, projekti ligji garanton fillimin e ndryshimit të shumë pritur për shërbim spitalor publik dhe jo publik. E keni në frazën e dytë. Po çdo i bëjnë sistemit shëndetësor jo publik. Po është kaq i zhvilluar se s'ka ku drejtë më. Spitali i keni mes Tiranës. Më thotë ndonjë nga ata që kanë shkruar ligjin këtu, çfarë mendojnë që do kenë më të mira këto spitalet jo publike me këtë ligje? Kanë teknologjitë më të mira, burime njerëzore të shkëlqyera, kanë gjithçka, janë kompetitive për brenda dhe për jashtë vendit. Aqsa turizmi shëndetësor ka mundur që të vinë të marrë shërbime këtu. Çfarë do garantoj ligji këtyre? Edhe po jo publikëve që do të garantoj këtë bumin. Do i bëj shumë të mira spitalet private. Klasin. Ta në fraza revolucionare, nuk e në fraza profesionale. Ta një thot, do i api fund epokës e centralizimit shërbime shëndetësore publike në nivel tercial, tercial dhe vetëm në një spitalet universitare. Edhe tercial dhe nivel spitalet universitare, to janë dy terma parazitik, së tonë asgjë. Por, kush ka ndaluar nga ligji aktual, që kur një grup i mirë profesional të zbatonte teknologjitë e reja? Po vetë qeveria ka thënë që filluam të bëjmë këtë procedurë që e bënde një spital të qarë në fitan një spital të rethi. Dhe shumë mirë ka bërë që ka bërë. Po të më thonë mua ku i pengoj ligji. Që janë të vetë këto fakte japin po vetë. Filluam të bëjmë ndërhyrje në zëmër në fitan një spital të rethi. Të pengoj ligjin? Ja. Ke grupin, ke teknologjin, bënë. Kishte dikur ortopedin Tiran, po u grit një repart ortopedin Lesh, se pati disa djemë mirë që punonën dhe pikë marojnë. Ku ishte ku i pengon ligji? Shpjegojnë punë e ligjit më. E më tutje. Autonomia, thot, do bëjt mundur dhe autonomi financiare. Do i këthyre në spitalin institucionin që ka mundësit kërënë dhe të ardhur të tjera, thot, duke posë përdore vetëm burimet e shtetit, po dhe burimet tjera të ligjshme. Po që ku i pengoj ligji aktual? Ligji aktual ka konceptin buxhet të pavarur. Të pavarur. Është mbi autonomin. Pavarësia. Dhe ka të gjitha llojet e burimeve të lejuara e të ligjshme, dhe ato që janë sigurime drejtëse, dhe të pushtetit vendore gjitha dhe bile. E që ka të vjetër këtu. Jo vetëm që ka pasur të drejtën të krijonin të ardhurat dytësore, po ka pasur skemën si do të shpërndanin këto dy ardhurat dytësore. Edhe jo shumë, jo në pak raste ka qenë një valvul shkarkimi që përdorëshin për gjërat veçante që spitali nevoja urgjente që kishte. Mirë ka qenë ndarë dhe me kategori
sa pjesët ardhëve spitalore, e ardhëve dyqësore do përdoreshin për shpërblim, sa do përdoreshin me investim, sa do përdoreshin për tjera. Këto janë të vërtetat. Pra, ligji shpengon gjikundit, krijosh të ardhura, dhe të marsh të lidhësh me këtë duash. Ka është realitetin unë. Pastaj, votimi politik hedh në tokë çdo gjë, po flas këto janë realitetet e gjëra. Dhe më tutje, projekti ligji vendos përcaktim të kostove dhe përgjithshme tjetër si amortizimi, rinovimi e tjerë. Por ne kemi gjithë ato pajisje me këto që kanë dalë shpërdorimit. Dhe ishte gjithë procedura si ishin kostot e amortizimit, e si rinovimi, e si ndjerja e shpërdorimit. Kanë koncepte, kanë 25 vjet që përdoren, rëndo. Ky ligji i mundsoa ka këto? Mbi këto janë bërë nxjerrje, blerë pajisje të tjera. Kur i ka ardhur koha që ta rinovojmë teknologjinë, se u bë kaq kohë këto pajisje më, kostot nuk shkojnë, amortizimi ka qenë plot. Është një gjë rutinës. Që bëhet aktualisht. Edhe praktike e kostimit, sipas fuqive dhe mundësive. Është bërë kostot kostimi parë është bërë që në 2010-2011. Është nevojë patjetër, kishte nevojë për një futur koncepte të reja atje. Futur koncepti i direxhive, fti ishte një akoma, por do nuk ishte pengesë të merre personin e duhur dhe të llogarisë. S'ta pengonte ligji. Përgatitja, burimet njerëzore aktuale, etj., vështirësitë financiare, në të cilat përbazohet dhe qeveri, po si ishte problemi i ligjit. Dhe jemi tutje. Sot ligji, ky ligji, fal kësaj, thot autonomis, do jetë mundësi e lidhjes kontratave me kompanitë e sigurimeve. Private, ku është penguar? Më thoni ku penguar? Ka kjo funksionon si e tillë? Sot i kësaj dite. Vjetë më tutje, lidhje marrëveshjeve me shërbime diplomatike të tuaj, organizatë ndërkombëtare, po jeri bashkëtime me projekte, drejtësh e tal, gjithmonë firmosen e bëhen, e merren ndihmë. Kjo është realiteti që ndodhin për ti. Ka ndodhur dje, ndodh sot. Ka ndodhur pavarësisht çan gjyre ka pasur qeveria, ka ndodhur. Ku i pengoi ligji? Dhe me tuti, kontraktimi i shërbimeve jo shëndetësore në sektorin privat sipas legjislacionit. Po me kateringe, çarçaf që lahen të gjitha, nuk janë kontrata me shërbime jo shëndetësore që ndodhin me të cilat funksionon spitali sot. Ku i pengoi ligji? Tu është për laboratorët. Fal, po. Ligji ka qenë ka kamuar të bësh të gjithë ato udhëzime gjithë shërbime që normalisht duheshin menduar, po e lëm këtë, mos futemi fare. Menaxhimin e të ardhurave nga aktiviteti mjekësor dhe jo mjekësor, dhe për madhe shërbime tjera. Bëhet sot e kësaj dite. Çdo shërbim që ishte tarifë përkatëse, kur përdore, paguaj dhe likuidoje për në spitalit. Për e të parë do të krijohet mundësia që drejtoritë do të lidhin nevoja me personin mjekësor dhe jo mjekësor sipas nevojave të spitalit me kohë gjatë të pjesëme. U përdor gjatë Covidit kjo mundësi plot. Pengoi ligjin? Jo. Morën me shumë të drejtë, rekrutuan punë, mbaruan kohën, kaloi emergjenca, u mbyll. Ku i pengoi ligjin? Dhe më tutje. Për e të parë thotë, praktika e dy fizë është një praktikë e sukses me ndjekur nga një shumë vëndet botës, do regulohet me aktin e gjore në zbatim ligjit. Praktika e dy fizë është fakt. Praktika e dy fizë brënda spitalit, kjo është e vetë me gjë, vërtet që ligji bje të re. Por ka një gjë për duartë të kitu këtu. Plasim haptas. Pse kemi struktura spitalore, ne, të tila, që janë një gjëndje të mbajnë dhe shërbime tjera suplementare, jashtë orarit. Jo, në opinionin tim, jo. Unë kam mbështetur, e them publikisht dhe kam mbështetur që praktikën e dyfisht, dhe kam rivendosur mbas një pengimi disa vjeçar të saj, se mendoj që kapitali i mjekëve që kemi nuk është kaq pa fund, dhe për të dhënë mundësin, edhe për të afruar ndihmë mjekësore, por njëkohësisht dhe për pagesën shumë të ulët që jepet, kishte një mundësi që në përmjet punës ndeshme të krijonin të ardhurat e tjera. Po strukturat tona, spitalore janë publike, janë kaq të mbingarkuara, sa që duhet jenë në shërbim vetëm e vetëm të shërbim. Ndërkohë që duhet vëlluar nga që sruaj e tjerë kanë ngritur shërbimin ambulator, i cili afron ndimën ambulatore, me bollok. Dhe prap ka krejë probleme shumë të mëdha, sepse kemi parë, radhët e pritjes janë shumë gjata, pra shumë i mbingarkuar sistemi. Kjo nuk është një gjë as për të duar të kitur, as për të ulëritur, dhe as nuk është ky thelbi i ligjit, që ne po bëjmë ligj vetëm për të thënë këtë drejt. E cila është shumë e kontestuar. Ka spitale në botë që e bëjnë, por shumica dërmuese nuk e aplikojnë.
aq më tepër sisteme të cilat kanë infrastrukturë të dobët, edhe të varfër dhe me presion të madh të publikut si tek ne, sepse sigurisht presioni mbi strukturat publike tek ne është shumë më i lartë, sepse sigurisht janë kostot shumë më të ulta. Tani është parashikuar thotë projekti që parashikon qartë mënyra të financimit të spitalit, përcakton qartë. Po çfarë përcakton qartë? Po të pesë mënyrat, buxheti, të ardhurat tjera, pushtet vendor dhe ndërnator, pik për pik, tale kuale ndodhen ligjin aktual. Pa lëvizur një rresht vetëm. Është neni marrë që andej. Ta shi thot tjetër, një nga risit e ligjit është hartimi planit kombëtar spitalor. E kënë që neni e tretë të ligjit aktual. Së bashku me instrumentin, cili është këshilli që është në dispozicion, organ këshilli morë për të përgatitur. Ligjit aktual ka vestir, ka dhe planin spitalor rajonal, që pas specifikave i ka rajone. Pra, një erazi, e vërtet tjetër është që, e kam thënë edhe një herë tjetër, që përsa i takon element autonomisë, spekulimi me fjalë bukura nuk është pjesë e profesionit. Spitalet kanë dy elemente thelbësore. Kanë menaxhimin e tyre financiar dhe ai të që është pjesa zemra e tyre është menaxhimi profesional. Menaxhimi profesional nuk e rregullon fjalë autonomi. E rregullon procesi akreditimit dhe standardizimit të cilësisë. A i përcakton qëfar standartës mjekësore plëcon një spital i caktuar dhe qëfar nuk plëcon. Dhe shumë mirë që janë futur në këtë proces, nuk është proces që ka filluar sot. Ka mbi 12 vjet, por pa tjetër që kërkonte një kohë gjatë, dhe gjithë mund të i përmbushin kohën e durë. A i ndan një spital ka është cilësisht, apo jo cilësisht në atë nivelin e durë, dhe shërbimet që afron janë standardizuara, apo nuk janë standardizuara. Sepse ka një set kaq të imët përmbushës kriteresh të cili është e rusë, se nuk e kemi bërë ne, është kuptohet është i praktikë ndërkombëtare, e cila ndiqet kudo, dhe këto janë dy elemente. Fjalë autonomi është thjesht dhe vetëm një fjalë shumë e bukur, me elementet forta propagandistike, po që nuk shpjegon thelbin e gjës. Dhe, përse e takon praktikave përkatëse, a pengon apo s'pengon, edhe për të aplikuar modele të një mëvetësie të caktuar, thash, kemi pas prej kohësh, modeli parë ka filluar që me qeverisjen e majtë, në vendim të këshillit ministrave të firmosur nga kryeministri i kohës nga Fatosnano, i cili ka qenë spitali i Durrësit. E më tutje, por të vim drejt e kote sotme, është ndërtuar dhe një spitali i ri në Fier, në qofë se është ndërtuar, si funksionon? Në rrasë do pengon të ligji, nuk do funksionon dhe do të asin ditë vetëm. Realisht, se për Fieri ka një struktur publike, ka një struktur tjetër, që është spitali, që është ngritur. Në që mënyrë, në rrasë se do kishte paf përpushmëri ligjore, apo penges ligjore, a do mund funksiononte? Nuk do funksiononte, do të asin ditë vetëm. Po ja që funksionon, ka që për një viti. Ishtë në nguruar që në prill, mos e kam gabim të 91-shit, të 2021-shit, ne jemi korrekt 2022-shit. Cile është për diqëmëria? Cile vizim parat? Ku shë financon? Unë zdua përgjigje për këto, po spitali funksionon pra. I ka këto elemente, të gjitha. Ku është penguar nga ligji? Plus, problemi që do në këtu, rrasë do t'i futesh një si përmarje ka të fortet madhe, do apësh elementet thelpsore ku ndryshon një reform, një reform më pashme. E këtu s'ka vënd politik. Tu ka të bëj me mënyrën si administrohet financiarisht sistemi shëndetësor në tërësi. Sistemi shëndetësor në tërësi ka pas një angazhim politik të marrë nga majorancë në vitin 2013, që sistemi do të ishte një erazi universal, së dy do të ishte falas për gjithë, dhe do të ishte me financim totalisht nga shteti, duke krijuar skemën e një financimi blok nga shteti pa sigurime shëndetësore. Këtu, vërtet, kishim të bënim e një qasje komplet të re në mënyrën e financimit. Modeli financimit është to i njëti. A i ligjit vitit 2010 i futur në fuqi në prill 2012. Financim mikst, sigurime shëndetësore, buxhet shteti dhe burime tjera. Pra, asgjëra s'ka në këtë drejtim. Ky është modeli financimi. Nga këto rrugë do merren parat. Pra, ligji sot në gjithë.
A jep pavarësi absolute spitaleve? A, qofse ishte kuraj e tillë, kuraj për të duar të rkitur, na kishin mbështetet plot. Modeli është po i njëjti. Është centër, ky është nuk është autonomi, ky është një thjesht dekoncentrim. Disa kompetenca janë po të ministria, por i zbret më poshtë duke ruajtur sërish kontrollin. A jep shkon drejt një pavarësie, po, ka modele të tilla. Ne ngjajmë, thash dhe i kam thënë njëherë tjetër, ngjajmë me mënyrën, jo ngjajmë, kërkojmë të ngjajmë. Faktin në letër është thënë, por nuk u bën asnjëherë, që të kishim një shëndetësi financuar totalisht nga shteti. Modeli italian është akoma që mbahet në Europë, në këtë drejtim, që financohet tërësisht nga shteti. I cili me të pranuar një model të tillë, prej së paku 9 vjetësh apo 10 vjetësh, kompetencën e ka deleguar të gjithë në pushtetin lokal. Shërbimi shëndetësor. Ka ligji në një hap të tillë, hap i madh do ishte. Hap shumë i madh dhe shumë i mirë pritur. As ky nuk është. Pra ku nuk kemi modelin financimi, nuk kemi pavarësinë e menaxhimit dhe nuk kemi delegim, pra. Largim nga duart vetëm mbrojtje elementeve të politikave, asnjë nga elementet që do ndanin gjërat e mëdha midis ligjit nga një ligj nga tjetri nuk ekzistojnë. Atëherë problemi është çfarë është nevoja e këtij ligji. Nevoja e këtij ligji është për të thënë po bëjmë diçka mbas 9 vitesh, sepse një nëse një ligj të fut në vështirësi dhe të jenë konflikt madh midis modelit që ke zgjedhur dhe modelit që legjislativ që gjen, sigurisht ndryhyn më një herë, sepse ke një reformë që do vit, do t'i japësh vetes hapësirë për ta zbatuar. Kjo s'ka penguar 9 vite me radhë. Në asnjë nismë spitalore, të asnjë lloj niveli, as për modernizimin, as për ngritje spitale të reja, as për pajisje me teknologji më të tejshme, as për të specializuar, as për zgjeruar numrin e atyre të specializuar që duan të punojnë tek ti, as për të lidhur gjithfarë lloj kontrata shërbimi me privatët. Ka kush e di sa paketa shërbimi që bien te privatët? Ligji si ka penguar? Shumë mirë kanë bërë gjinga bler. Po si ka penguar ligji? Të thonë, cila gjëja lidhi duart se do bënim te këto 4-5 gjëra të mëdha e si bëm dot. Kështu që për këto arsye, kjo është tamam një fortunë gotë që thjesht na është një mundësi e mirë për për debatuar për çështjet e sistemit, po s'ka asgjë të re dhe natyrshëm votosh kundër është të, sepse votojmë kundër një shpërdorimi kohe dhe energjisht pa asnjë dobi lidhur me këtë ligj. Kaq. Vasili, po zotë me te. Në fakt, duke dëgjuar kolegët, reflektova dhe unë dhe duke parë që të dy kolegët e rrezuan projekt ligjin jo vetëm në çdo argument, po dhe në çdo fjali dhe shqyqyr zotit që nuk u morën me anë gramatikore, se dhe me atyre mund të kishin rrezuar. Unë mendoj që ka qenë fat jo i mirë për ne që asnjë nga dy kolegët nuk ka patur mundësinë të jetë qoftë edhe një ditë vetë me ministri i shëndetësisë, se me kaq shumë dije dhe iluminim sa kanë, pa tjetër që situata e shëndetësisë në vendin tonë do të ishte shumë ndryshe. Me gjithë atë, ajo që unë dua të them është rikëthim të gjendja ime fillestare, që do me thënë e vlerësoj pa fund këtë projekt ligj, dhe është pikërisht momenti i dur dhe nga njerëzit e dur për të ecur para, patëm mundësin të përballim me vështirësi të tilla si pandemia dhe eksperienca e vlerë një situatë të tillë kaq të vështirë, na bëri të kuptojmë që i kemi tëra kapacitetet në 360 gradë për ta kaluar shërbimin spitalor dhe shëndetësinë në një tjetër nivel. Kështu që fal investimit të bërë, jo vetëm nga ana financiare, por edhe mburime dhe njerëzore dhe sidomos në vizion, unë mendoj që jemi në momentin e dur për këtë projekt ligj, dhe me zi po presë për të votuar edhe nën për ne. Faleminderit. Faleminderit, zonja kryetare. Në fakt, ne kemi diskutuar këtë projekt ligj edhe me grupet e interesit dhe njëkohësisht kanë ardhur opinione nga urdhri i infermierëve të Shqipërisë, njëkohësisht dhe urdhri i mjeku dhe sugjerime nga organizata botërore shëndetësisë, besoj të cilat janë vlerësuar nga ana e Ministrisë Shëndetësisë. Ky projekt ligj është një projekt ligj shumë i domosdoshëm për shkak të edhe ndryshimeve demografike, për shkak edhe të reformave të veçqeverisës vendore që janë zhvilluar në territor, njëkohësisht edhe
për një zhvillim të mëtejshëm të shërbimit shëndetësor dhe për ofrimin e një shërbimi me standarde. Menaxhimi i spitalor do t'i japë mundësi një ofrimi të një shërbimi shëndetësor me standarde në të gjithë territorin e vendit, si për spitalet publike, ashtu edhe ato jo publike. Dhe duke ofruar kështu për të gjithë profesionistët ose për të gjithë personelin shëndetësor, një pun me kushte më të mira, një mundësi për rritjen e tyre profesionale dhe një kohësisht vlerësimin e pagesës të tyre si pas performancës. Dhe në përmjet të projektit do të vlerësohet bashkëpunimi midis spitaleve publike dhe një kohësisht atyre publike dhe do të rris një kohësisht edhe mundësin e trajtimit të përbashkët pacientve dhe një kohësisht dhe shkëmbimit të praktikave më të mira me ti stafeve të spitaleve publike dhe atyre jo publike. Ne e kemi diskutuar edhe më parë që krijimi i të ardhurave pa tjetër që krijon dhe një autonomi dhe një vlerësim më të mirë përsa i përket përdorimit të ardhurave nga ana e spitaleve. Si në drejtim të rritjes së pagave të punonjësve, ashtu edhe në drejtim të trajnimeve të vazhdueshme dhe njëkohësisht ofrimit të infrastrukturës së domosdoshme për të zhvilluar aktivitetin e tyre. Në fakt, edhe nga ana e urdhit të mjekut, është vlerësuar ky projekt ligj duke vlerësuar faktin se personeli mjekësor do të jetë më i qetë në punën e tyre dhe nuk do të kenë bezdisje nga pjesa e të sëmurve ambulator, pasi ky projekt ligj ndan shërbimet në të gjitha spitalet publike. Njëkohësisht, e thashte pak më parë që ky projekt ligj ndihmon në përmirësimin e të ardhurave, duke abuzuar kryesisht edhe në mitmarrjen dhe në korrupsionin. Duke ju përgjigjur Zotit Vasili, sepse zakonisht Zotit Vasili flet, diskuton dhe ikën, dhe nuk pret që të marri shpjegime për ato që ai diskuton dhe për ato që ai pyet faktikisht. Spitali Memorial është financuar nga buxheti i shtetit dhe ka qenë ky komision i që ne komisioni i punës dhe çështjeve sociale dhe shëndetësisë i cili ka miratuar buxhetin për vitin 2022 dhe vazhdon të financohet nga buxheti i shtetit. Kështu që nuk dim se si administrohet. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale është përgjese për financimin dhe njëkohësisht për menaxhimin e këtij spitali. Dhe me anë të këtij ligji ne është spitali ku do të zbatohet autonomia dhe ku do të gjej zbatim miratimi i këtij ligji që ne po diskutojmë dhe patjetër do ta miratojmë sot pavarësisht se opozita që në momentin e parë që ka ardhur për të diskutuar pranë këtij komisioni dhe njëkohësisht pranë komisioneve të cilat janë komisione për dhënie mendimi ka shprehur votën e saj kundra, por ne jemi që të japim një mundësi zhvillimit të mëtejshëm shërbimit shëndetësor për të gjithë qytetarët të cilët ofrohen pranë spitaleve publike dhe jo vetëm. Faleminderit. Aktualisht, duke e parë dhe duke dëgjuar gjithë diskutimet ditë pas dite që kemi bërë në Komisionin e Shëndetësisë dhe Çështjeve Sociale, edhe qëndrimin ton, jo vetëm politik, po edhe profesional, pasi shumica e përbërjes janë mjek, unë mendoj që ky ligj ka vend për të riparë dhe për të rivlerësuar, dhe unë nuk e di pse vazhdoni të ngulni këmbë që është më i miri i mundshëm dhe nuk keni dëgjuar asnjëherë vërejtjet apo sugjerimet tona. Natyrisht ky është një ligj i ngjashëm atë që kemi, që nuk siguron një dimension lirie të spitaleve rajonal, bashkiak apo terciar universitar, si doni klasifikoheni. Nuk mund të nisim ose nuk mund të realizojmë miratimin e një ligji edhe të presim efektet e tij kur ne ende kemi një munges të theksuar në akreditimin e spitaleve, kemi të akredituar vetëm një spital bashkjak, se që spitali Pukës i cili fatkejsisht vuan edhe pse është akredituar mungesën e mjekve. Nuk mund të presim zbatimin e këti ligji kur kemi vetëm 4 spitale rajonal të akredituar të cilve u mbaron akreditimi në vitin 2022. Nuk mund të presim zbatimin e këti ligji kur kemi vetëm 5 shërbime
të akredituara pranë qëndrës universitare Nën Tereza, pra ne jemi ende larg hapave që duheshin marrë për pare se ne të merrnim dhe të vendosnim për një ligj të ri për aplikimin e tij. Natyrisht nuk mund të rinisim dhe nuk mund të votojmë një ligj i cili do të reflektojnë, nuk dihet se si do të reflektojnë cilësinë e shërbimit spitalor për pacientin, pasi fjala pacient në ligj nuk është në qendër të ligjit. Pra pacienti edhe pse është motori i zhvillimit të sistemit shëndetësor, përmendet pak ose as pak dhe nuk thuhet asnjëherë se sa paraja apo kontributi që pacienti jep për shërbimin shëndetësor e ndjek atë në të gjitha shërbimet që ai do të kërkojë. Natyrisht që mungesa e kostifikimeve të shumë shërbimeve spitalore është një tjetër ngërç i madh i cili do të pengojë aplikimin e këtij ligji. Ndaj unë mendoj që vota kundra nuk është vetëm politika. Vota kundra është për të reflektuar të gjithë për të bërë atë çfarë koha kërkon. Natyrisht që mjekët kanë qenë në pritje të një ligji të ri prej kohësh, do të jenë gjithmonë përkrah politikave shëndetësore që mund të hartojë një qeveri, por nuk mundesh do të harxosh një ligj kur ke një mungesë mjekësh, kur ke një largim masiv të mjekëve dhe infermierëve. Unë i lexova me vëmendje edhe dy sugjerimet e ardhura nga urdhri i mjekëve apo nga urdhri i infermierëve, duken më shumë politik sa profesional, të them të drejton, megjithatë në mbështetje të tyre do të kërkoja që ato strategjit që keni bërë për shëndetësinë deri në vitin 2030, ku paga mikë është 1.100 euro, në të fakt që nuk është, duhet të jenë realitet për para se ne të nisim dhe të bëjmë ndryshime të rëndësishme për cilësinë e shërbimit. Përsa ko nuk keni asnjë mekanizëm matës që do të mbasi efektet e këtij ligji në cilësinë e shërbimit, në jetën e pacientit, atëherë ne nuk mund të jemi pro këtij ligji, që i cili edhe pse duhet, është lë shumë për të dëshiruar. Natyrisht që pandemia solli shumë probleme dhe unë jam dakord që ne e përballuam me sukses. Por me sa sukses e përballuam ne, kur 90 milion euro kanë harxuar shqiptarët nga xhepat e tyre për një shërbim shëndetësor privat? Sa avion charter janë nisur nga Nën Tereza për një shërbim më të mirë cilësor? Për këtë duhet ta vrasin ndërgjegja, edhe pse kishim një ekip mjekësh të përkushtuar në gjithë Shqipërinë, jo vetëm në Tiranë, përsëri shqiptarët paguan nga xhepat e tyre. A do të vazhdojnë shqiptarët paguajnë edhe me ligjin e ri? Kjo është një pyetje shumë e madhe dhe shumë e rëndësishme. Ndaj, duke mos pasur përgjigje të tilla, do të jem kundra këtij ligji në parim dhe nëm për nem. Faleminderit. Florence. Faleminderit, kryetare. Po e filloj që në fillim që unë jam pro këtij ligji dhe do ta votoj me kënaqësi. Në fakt është një ligj që duhet të duart rokitur. Edhe për rrisit që ka pasur, në fakt nuk duhet të i përmend të gjitha, sepse ndoshta do të marrë dhe kohë kolegëve, por që në fakt është për të vlerësuar se gjithë po harrojmë pjesën e praktikës dyfisht, po e shohim sikur praktika dyfisht është vetëm për një target group mjekësh, të cilët mundet të kenë vite eksperiencë pune. Të gjithë këtu mendojmë që mjekët mund të japin më shumë kontribut, mund të paguhen më shumë dhe mendojmë që mjekët një pjesë të ardhurave të tyre e investojnë në për klinika private. Po harrojmë, kam mjek të ri, të cilët kanë një eksperiencë shumë të madhe, por nuk kanë mundësi të hapin patjetër gjithë klinika private. Jo të gjithë kanë mundësi që të blejnë aparatura diagnostikuese për të hapur një klinikë private. Atëherë, a nuk i vjen në ndihmë ky ligj me praktikën e dyfisht sipas specialiteteve përkatëse që mjek të cilët duan të japin kontribut? Po patjetër, ke edhe më shumë të ardhura. T'japin kontribut dhe shërbim në spital të shtetit me pjesën e aparaturave të shtetit dhe të kryen një pagesë apo të marrin një pagesë nga ky shërbim që po jepet. Dhe patjetër, unë mendoj që ky ligj e koperton mjekun, sepse ta japësh një shërbim në ambientet spitalore, je më i mbrojtur sesa ta japësh në ambientet e klinikave private. Pra ajo është çfarë risie ka ky ligj për praktikën e dyfisht. U tha këtu që pacienti nuk është në qendër të vëmendjes. Ne dimë shumë mirë që ka pacientë të cilët kërkojnë që të marrin një shërbim jashtë sistemit të referimit, për arsye të ndryshme. Ndoshta nuk i pret koha, ndoshta kanë angazhime, ndoshta duan ta marrin më përpara. Atëherë, a mund ta marrin jashtë sistemit të referimit me praktikën e dyfisht? Patjetër që mund ta marrin. Pa do paguajnë një kosto, po patjetër që do paguajnë një kosto. Sepse kam pacientë të cilët për shkak të kohës dhe për shkak të sistemit të referimit nuk presin
radhën e tyre dhe mund të shkojnë në privat. Atëherë mund ta marrin këtë shërbim nga mjeku i cili pret ta bëj këtë në praktikën e dy fisht. Ne vetë themi gjithmonë që spitalet private kanë punë, kanë pacient, sepse nuk lejnë pacientët të presin radhë etj. Pra, pacienti me këtë ligj mund ta marrë shërbimin jashtë sistemit referimit. Nuk e shoh sepse a duhet bëjmë neve edhe të vendosim disa pika që mund ta përmirësojmë më shumë, po patjetër. Pse mos e përmirësojmë? Por që të themi që s'ka si lloj rrisie, që të themi që nuk është në qendër vëmendjes pacienti, por që të themi që praktika dy fish nuk është rrisi, më fal, ku ka qenë përpara që mjeku punonte në spital? A mund të ketë pasur përpara që mjeku mund të punonte në mënyra të ndryshme? Por kjo nuk do të thotë që është e ligjëruar. Pra, sot me anë të këtij ligji, ne vi ofrojmë shërbim më të shpejt pacientëve, por edhe mjekëve të cilët mund të punojnë më shumë në praktikën e dy fisht, patjetër që shpërblehen. Si ta marrim pacient, apo më fal, mjekun apo personelin shëndetësor? Jashtë orarit punës dhe mos e paguajmë. Përsa i përket pastaj edhe asaj që ka qenë më përpara, jashtë sistemit të referimit, ku kemi pasur sistemin e referimit? Ka spitale rajonale të cilët nuk kanë pasur pajisje ekzaminuese. Po të marrim shembull, me që përmend pandemia. Kishte rënë pandemia 10 vite përpara. Edhe dikush të kishte nevojë për një diagnostikim dhe diferencim sipas situatës pandemike që kaluam, për një skaner pulmonar apo një rezonancë. Imagjinoni se çfarë kaosi do krijoheshte 10 vite përpara, nëse kjo pandemi do ishte 10 vite parë në QSOT, pikërisht për sistemin e referimit që do vinte nga qarqe të ndryshme, dhe një ndërtohë është Elbasan. Neve, patjetër që sipas të gjithë protokollit që kryeshe nga mjekët, dhe jam për të falendëruar në çdo moment që përmendet e mirë mjek, pikërisht për atë çka ato bëjnë, që janë herojtë për ditëshmërisë. Pra në qofë se duheshe të bëheshe një diagnostikim për të bërë një diferencim të pulmoneve dhe të prekjeve që vinte si pasoj e pandemis, bëheshe shumë normal në spitalet e Elbasanit, apo dhe në spitalet tjera. Imaginoni 10 vite para, që kaosi do krijoheshe në spitalin Nën Tereza, në qofë se ne nuk do kishim. Sot, pikërisht, jashtë i sistemi referimi, në qofë se neve duam të marrim një shërbim më të shpejt, me anë të këtij ligji, i krijon lehtësi pacientit. Që unë deklaroj votën time pro dhe jam pro këtij ligji dhe në fakt është për të duar trokitur këtë ligj. Faleminderit. Faleminderit zotë Spau. Zonja Dhore. Faleminderit zonja kryetare. Përshëndetje të gjithëve. Po e nisë aty ku e la kolegu para ardhës, i cili ta që praktika e dy fisht është shërisi dhe pse opozita e mohon këtë gjë. Në fakt, në asnjë moment nuk kam dëgjuar kolegët e opozitës, sepse kam ndjekur në fakt që prej fillimit këtë edhe seancat e kaluara të komisionit, dhe në asnjë moment nuk kam ohuar asnjë nga kolegët e opozitës që praktika e dy fisht nuk është shërisi. Kjo është e vetmja risi, është cituar, po, është cituar që kjo është e vetmja risi e këtij ligji. Pra, praktika e dy fisht, madje është parë edhe më përpara si mundësi për t'i siguruar mjekut më shumë të ardhura, cilat patjetër që janë më së merituara në raport me atë çka ai ka investuar dhe investon në profesionin human të mjekut. Dhe duhet një mënyrë, një mekanizëm që krahas rritjes pagës që duhet ta shikonte edhe më përpara Ministria e Shëndetësisë, t'i sigurojë edhe kjo gjë. Ky ligj e ka praktikën e dy fisht, presojmë që të implementohet sepse ka shumë pikë pyetje në pjesën e infrastrukturës. A kemi ne infrastrukturën dhe a do të mundemi ne të bëjmë që pacienti të zgjedh për të marrë një shërbim jashtë sistemit, sistemin publik, pra pjesën e punës jashtë orarit të mjekut që punon në publik apo privatin, për shkak të infrastrukturës që ky i fundit i ofron pacientit dhe pajisjes me aparatura. Kështu që kjo është e vetmja risi dhe ne këtu bëjmë dakord. Është diçka që duhet ishte bërë më parë, shpresoj të implementohet. Pjesa tjetër, sistemi referimit, cilot ju thatë, ne nuk kemi pas ndonjëherë. Paktën më sa njoh fund, sistemi referimit ka ekzistuar
Jo, folët për sistemin e rrëzërimit dhe si do ishte menaxhuar pandemia, në, sidomos në QSUT, në rast se ne nuk do kishim sistemin e referimit. Në fakt, ka vite që sistemi referimit ekziston, funksionon. E ka nisur qeverit më parë, e implementoi kjo qeveri, është merit e kësaj qeveri, po pa dushim sepse është mandati tretë, por funksionon. Në QSUT nuk shumë rallë, vetëm kundrejt një fature, që me sa di është 3.000 lek vjetra, 3.000 lek të reja më falë, pacientët mund të bëjnë jashtë sistemit referimit dhe pa rekomandim nga mjeku vizita në QSUT. Kudo, edhe Lushnjë është 1500 lek të reja, por fola për QSUT. Pra ky funksionon ky sistem. Se në skundër të është edhe polici që rritet dera që nuk le asnjë pacient. Për sa i përket asaj që kolegët e opozitës kanë nxjerrë si shkaq ose si arsye të mos votimit të këtij ligji, është se ky është një ligj i cunguar, i cili, duke marrë parasysh kohën e gjatë, në cilën po hartohet në raport me ligjin e mëparshëm që ka funksionuar deri më sot, duhet kishte risit të cilat në dy dekada gati, sepse ka që është diferenca afërsisht, duhet kishte ato risi që kërkon koha dhe duhet ti siguronte pacientit të gjitha ato nevoja që i ka nxjerrën pa vitet dhe koha që jemi duke jetuar tani. Pra duhet që e para pagesa të ndjek pacientin. Një pacient i cili është i siguruar, një nëmpunës, shteti, i zakonshëm, administrate, qoftë edhe mjeku vet, të mund të marrë shërbimet atje ku ai do ta marrë shërbimin. Në sektorin privat, sepse një shërbim mund të jetë më i mirë atje për shkak të infrastrukturës, investimeve të tjera etj, patjetër. Por një mjek i siguruar nuk mundet t'i privohet e drejta për të marrë shërbimin më të mirë që ekziston spaku brenda vendit. Kur ky person, sepse në këtë rast është në rolin e pacientit apo një punonjës administrator, ka qenë rregull në pagesat e sigurimeve të tij. Dhe kjo duhet ishte risia, mendoj që sot ne do të na bënte të krahasueshëm me vendet e Evropës dhe me ato vende ku ne aspirojmë të integrohemi. Këto kanë qenë. Pastaj një edhe pjesa tjetër është një ligj i cunguar për vetë faktin se e cituan edhe kolegët, me 34 nene nuk mund të mbulojmë të gjitha nevojat që ka sistemi shëndetësor, spitalor, privat, publik, sot në Shqipëri. Këto kanë qënë arsyet, pra në raport me kohën është i vonuar, në cilën ne po e diskutojmë, dhe nuk përmbush të gjitha nevojat që sot pacientët kanë. Në kushtet për më tepër që ne po zbrazemi si popull, Shqipëria po shpopullohet, pra një spital bashkiak i Lushnjës, nuk, nëse para 10 vitesh kishte x banor dhe x pacient të cilëve duhet i shërbente, jam e sigur që sot ka shumë pak. Sepse këtë e shohim spaku ne që jemi, që meremi me drejt për drejt, e shohim edhe në fushatat zgjedhore. Pra kemi tkurje të popullsisë veçanërisht në zonat jashtë Tiranë. A e zgjidh ky ligj problemin e qytetarëve të Lushnjës, cilët nuk arrin të bëjnë ekzaminime laboratorike në urgjencë? A e zgjidh ky ligj koncensionin e laboratorit, PPP-t e laboratorit, të cilat sot i lëm pacientët në mëshirë të fatit, sepse një pacient i marrë në urgjencë nga rruga, pas një familjar në atë moment, dhe që çohet në shërbimin e urgjencës, i thuhet që ti këtu, zotëri, nuk mund të kryesh asnjë ekzaminim, ai pacienti nuk ka as para me vete, është i papërgatitur sepse ngjarja është e papritur, njerën e ti nuk ka as shoqërues, dhe i thuhet që ti, nëse nuk mund bësh analizat tek privati, qëndrosh kështu, nuk do marrësh asnjë lloj shërbimi, do rrezikohet edhe jeta jote. Kjo është, a e zgjidh ky ligj këtë ngërç? Sepse për këtë mankohen sot mua qytetarët. E Lushnjës, Divjakës, por besoj në gjithë spitalet është problemi i koncensionit të laboratorit. PPP, e cila ka më pak se një vit që është implementuar atje, flas për Spitalin Bashkiak Lushnjës dhe sot është në çedim total. Vetëm 10 ditët e para bëhen analizat dhe më pas është asnjë lloj ekzaminimi. Prandaj dhe kolegët e opozitës dhe unë bashkë me to pa dushim, jo për shkaqe politike, sepse kemi treguar spaku në këtë ecuri tonën, që kemi qenë shumë konstruktiv dhe shumë dëshirë plot për të shërbyer pacientëve dhe për të votuar pro çdo lloj ligji, çdo lloj amendimi që i vjen në shërbim pacientit. Por do ta votojmë kundër këtë ligj për faktin që sot është inkoherent, nuk është me hapin e kohës dhe nuk i përmirëson cilësinë e shërbimit shëndetësor pacientit. Atë që ai pret. Pacienti nuk ditë lexoj këto letra cilat kanë ndryshuar fjalën apo radhën
renditjen e fjalit në raport me atët para 18 viteve, por pacientit thot, çfarë do të marr unë më shumë, më mirë nga spitali i zonës time ku jetoj, çfarë do t'i përgjigjem unë pacientit, përveç se do i them që ti do kesh mundësi që tani atë mjekun që punon para ditën shtet, mund t'a gjesh edhe në pas ditën privat, po në strukturën e shtetit. Nuk e di se si mund të reagojë një pacient, por më tepër një pacient që mund të jetë jashtë sistemit referimet, po është i siguruar dhe i paguan detyrimet mujore në të sigurimeve shëndetësore shoqërore rregullisht. Nuk e di si mund t'i përgjigjem pacientit në këtë rast. Kjo është arsyeja që edhe unë, sikurse edhe kolegët e mi të opozitës, do ta votoj kundër, sepse mendoj që duhet një kohë më gjatë konsultimi me grupet e interesit, me spitalet shtetërore, private, me fondin e sigurimeve shëndetësore, se si mund bëjmë një integrim dhe një lidhje të këtyre strukturave të gjitha bashkë, që ato të funksionojnë si një etër, dhe në momentin që ne fusim në sistem emrin e një pacienti të siguruar, të një pacienti që ka funksionuar gjatë gjithë kohë si një qytetar modeli këti vëndi, dhe ti themi që po, ne jemi një vënd që kësaj qytetari sua ju përgjigjemi me shërbim, dhe me gjithë atë të shka mund të bëj ky vënd brënda kufive ti për të siguruar shërbimin më të mirë shëndetësor pacientit. Kjo do të nëziste për më te për zinxhir edhe prirje me njërëzë për të paguar sigurime shëndetësore dhe shëqërore. Se për dërsa një pacient që paguan sigurime shëndetësore regullisht në fund përfundon të privati duke paguar gjithë shka nga gjepi dhe asë një gjithë të rimbursuar pëse duhet të paguaj në fund fundit. Kështu që kjo do t'ishte zgjidhja e kësaj, do t'ishte një plus i madh që do të kërkonte diskutime, do të kërkonte edhe një kohë pak më gjatë ndoshta që me sa duket kjo qeveri, ministria nuk e ka në dispozicion, sepse do që të kaloj gjërat sa më shpejt të jetë e mundur, e keni edhe në slogan, kështu që kjo është arsyeja që unë do të votoj kundër këtë ligj. Një faleminderit. Faleminderit, zonja Dhori, zoti Pendavinji. Faleminderit, zonja kryetare. Në fakt, do flisja gjikë për të futur pak në ulli, sepse po flasin parimisht të gjithë kolegët edhe unë, detyrojmë të japë 2-3 përgjigje për kolegët para ardhës, që më folën para meja. Ligjin e kaluam në parim. Normalisht duhet të vazhdojmë me ne për ne që mos vonojmë me parimisht. Këtu në këtë komision dhe për të ligj, ne deputetëve, ajo populli na ka dhënë dhe kushtetutor na jep të drejtin që të bëjmë edhe ndryshime. Nuk mund të sillemi këtu në komision, edhe në parlament, si njerëz të zakonshëm ose si njerëz që janë banaqeve, si opinionistë që japin opinionet. Ky është i keq, ky është i mirë, ky më pëlqen, ky është i bukur, ky është i shëmtuar. Por ne vimë me zgjidhje konkrete. Juve thoni që Partia Socialiste ka bërë 1 2 3 4 5 të këqija në këtë ligj. Po zvini me 1 2 3 4 5 ose 6 gjëra të mira, që mundet që ne të diskutojmë dhe të themi po më ka të drejtë edhe zonja në fjalë ka të drejtë që mund ta rregullojmë. Ku janë pra? Po nuk vjen shu, ka funksione, ka ligje për të punë, ka regulore të parlamentit, se si vjen një propozim që të regulohet ne një pika një, nese. Por risitë që ka ky ligj, pa diskutim, i theksuan shokët, nuk du, miqtë e mi, të përparshëm, por edhe përmbirësime që ka ky ligj, janë të pazëvendësueshme, së diskutohet. Është koha e duhur për të bërë, nuk kemi të vonuar, por edhe konsultimet janë bërë, dhe ata dashnorët e ligjit më përparshëm duhet të shikojnë që ky ligj është vërtet që sjell risi. Ka risi 1 2 3 që kanë rreshtuar, s'dua t'i rreshtoj për hir për në respekt të kohës dhe të fjalës që më dha për procedurë dhe propozoj që të kalojmë në lëmë për ne. Faleminderit. Ka kërkesë për diskutime pyetje të tjera? Ju zonja zëvendësministre, keni diçka për të prezantuar apo për të përgjigjur? Për të bërë disa sqarime në lidhje me gjërat që u diskutuan këtu. Nëse... Jo, e kisha fjallën për parim, sepse u tha që ligji është i centralizuar në një kohë ku fryma e ligjit është decentralizimi. Po pra po, u tha që ky ligj është një ligj që është i centralizuar, prandaj parimisht po. U tha ndarja në spitale të përgjithshme të specializuara, çfarë ndryshimi ka? Më vjen shumë keq, besoj që ne këtu jemi mjekë dhe e dim. Se një spital psikiatrik nuk mund ta fusësh në një spital të përgjithshëm, pra është domosdoshme të jetë në ligj. Në lidhje me Kosovën,
Nuk mund të bësh një autonomi, është e vërtetë ajo që u tha, që nuk mund të bësh as autonomi dhe as spital ndërmarrje pa pasur kostot. Dhe rrisi e këtij ligji dhe vjen keq që nuk rrapësh pikërisht në 23 që tregon për herë të parë se si bëhet kostoja. Sepse kosta që përmendi zoti Vasili nuk është kostoja e shërbimit për të cilin po flasim, dhe që duhet për të përcaktuar shërbimin, por është kosta e amortizimit, pra mos i ngatrojmë nocionin e amortizimit me koston e shërbimit. Dhe është hera e parë. Dhe kostot janë bërë, kemi bërë kostot DRG-a që përmendi ai nuk është më e mira, është futur në vitet 70 në botë dhe kanë nxjerrë shumë të meta në lidhje me cilësinë që ofrohet pacientit. Pa ajo që mua më vret pak më shumë është ajo që përmendi doktori Shilda që çfarë ti themu pacientit. Pacienti do t'i thua shumë. Pacienti do t'i thua që ky nuk është ligj për kujdesin shëndetësor, është ligj për kujdesin spitalor. Do t'i thua që në spital që do shkosh, në bazë të këtij ligji do marrësh kujdese shumë të mirë, për faktin se vetë spitalet me anë të mënyrave, me mënyrën autonomisë ato do të ofrojnë, do t'i menaxhojnë shumë më mirë të ardhurat e tyre. Dhe nga neni 7 që të thotë ke ligji i vjetër që se çfarë shërbime ofron spitali, thot ligji i vjetër, përcaktohen sipas kriterëve të ministrit të shëndetit, as të ministrisë, po të vetë ministrit, këtu ti jep dhe vë tamam në dukje ato që me shumë të drejtë e the, që demografia po ikën dhe sëmundshmëria natyrisht ndryshon, sepse sëmundshmëria do të mbeten më shumë të moshuarit, dhe është spitali vet që do thot, po, unë në lushnjë kam më shumë të moshuar, unë do bëj geriatri dhe nuk do ta thot ministri i shëndetësisë këtë. Nga ana tjetër, një pacienti është në qendër të këtij ligji dhe mund vjen shumë keq, sidomos ata që janë mjek nuk e shohin se sa në qendër është pacienti. Fillon që me aty, që për herë të parë në ligj pacienti është antar i bordit dhe është bordi që merr vendime. Por herë të parë dëgjoj zëri pacientit në vendimin. Tani zonja Rezoll, ju lutem, se kemi bërë këto diskutime dhe ju përsëri vijonin parim. Po jo, nuk ashtu dëgjova vetë kolegët këtu. Po ju mund ta dëgjoni, por përpara se sa të vijoni, duhet ju ta drejtojmë të mbledhje, pastaj ju në komentet e fundit. Pacienti është në qendër, pacienti është në qendër dhe gjithçka bën pacienti, po më lejua t'ju a them tani. Dakor, po kur ta arrim dakor. Po, zonja Dore, pa tjetër. Faleminderit. Atëherë, zonja zëvendës ministre, në fakt, ajo që unë doja të thoja dhe që doja të nënkuptoja me faktin, çfarë duhet i them pacientit është si mund t'i përgjigjem që ti, ose si mund t'a bind dhe të rrisë besueshmërinë që vërtet ky ligj për sistemin spitalor, për mirë menaxhimin financiar, apo administrativ, burime njërzore e tjerë, të spitaleve do t'i sjell ati shërbime më të mira dhe më cilësore. Pse? Sepse sot pacienti është i çoroditur, sepse sot pacienti ka humbur besueshmërinë totalisht edhe tek drejtuesit e institucioneve spitalore, sepse i shef ata më tepër në këndvështrimin e militantëve partijak, dhe kjo është ajo çka jo të lutem drejtuesit. Ne në këtë ligj kemi që bordi organet drejtuese të lutem, organet drejtuese të spitalit autonom ku ne aspirojmë anë këtij ligji do të jenë bordi drejtues, ekipi menaxhues, administratori i përgjithshëm. Ajo që unë, si mund t'i shpjegoj unë një pacienti që jeton në fshat që ky bordi drejtues, ekipi dhe administratori do të jenë të pavarur politikisht dhe nuk do të jenë në këto institucion, kush do të jenë kriteret e përzgjedhjes së këtyre menaxhuesve? Që ata të kenë si qëllim primar të punës tyre mirë menaxhimin dhe mirë shërbimin e pacientit dhe jo përfitimet personale, sepse duhet ta pranojmë gjithë, kjo është arsyeja kryesore pse i zgjedhin këto pozicione apo pse vijnë këto pozicione. Ju faleminderit. E cila po bëhet ke rregullore autonomisë dhe po përcaktohet. Prandaj thash është pacienti. Nga ana tjetër pacienti me krijimin e katër poleve, ai pacienti që sot shërbimin, ai pacienti tropojës që shërbimin sot e merr në Tiranë do ta marrë në Shkodër. Pra do t'i ofrohet shumë. Ai pacienti i cili nuk e merr dot shërbimin në atë spitalin bashkiak sepse nuk e ka, do ta marrë sepse do jetë përgjegjëse vetë spitali bashkiak t'i organizojë atë. Pra në rregulloren autonomisë dhe në kartën autonomisë janë të përcaktuara kriteret dhe aty është i vendosur pacienti. Po gjithë, po patjetër, dhe ligji është konkret në përputhje me strategjinë. Para se ta kalojmë nen për nen, se këto janë të njëjtat diskutime që ju keni sjell zonja zëvendës ministre, të njëjtat gjëra, nuk kemi asnjë informacion të ri që na duhet në fakt, dhe informacioni që na duhet është konkret edhe ilustrativ për ne. Ne mbyllëm këtë tryez herën tjetër mbi këtë ligj, duke shtruar pyetjen sa do të kushtojë një operacion në publik dhe sa do të kushtojë në privat. Në mënyrë që e vetmja pikë e cila duket se ka shtesë
nga ligji vjetër është që mjeku do punojë mbas dite, mjeku i publiku do punojë mbas dite në ambientet e publiku dhe do të paguhet për këtë. Pyetja drejt për drejt është, sa do t'i rritet mjeku të rroga me këtë për projekt pilot? Sa? Sa e ka sot, sa do t'i bëhet? Se këtu s'kemi një gjë, thoni qartë të doni. Autonomi, pavarësi, liberalizëm, konservatorizëm, çat duam themi. Në fund ditës pyetja është kjo. Sa më jepni dy shembuj që i keni para llogaritur të një operacioni caktuar që do kushtoj kaq me autonominë spitalore si shtoni ju, kushton kaq sot në privat dhe mjeku i cili sot paguhet, më jepni një pag mjeku që në spitalin e Fierit sot paguhet 8000 lekë të vjetër të reja dhe të paguhet sa? Do më dhe në fund ditës kjo na intereson. Ky mjeku sa do marri më shumë dhe pacienti sa do paguaj më pak. Sikur ky ligjit ketë vetëm këto dy efekte dhe që ne i kuptojmë dhe që qëndrojnë politikisht në kuptimin si angazhimet marra për të cilën duhet kaluar ky ligj, ashtu siç u diskutua si angazhimi marr i qeverisë socialiste që do të kishte pasur shërbimin spitalor falas plotësisht e shërbimin shëndetësor falas plotësisht e gjithçka që nuk ndodhi kurrë. Tani, jemi ke situata këtu. Sa të paguhet mjeku? Sot e ka pagu, mjepi një pag mjeku i cili sot paguhet x para dhe te ky spitali memoriali Fierit pas 4 muaj që kalon ligji do paguhet y para. Mund ta dim një kosto, një preventiv, një shifër. Kjo do të jetë pat ligji, nuk mund të shkoj në detajet të tila, por ligji, në ligj kuptohet shumë mirë se, kjo, se si ndryshon kjo. Pagesa për të cilën kërkoni do të bëhet në bazë të performancës së mjekut. Pra, nuk do paguhet njësoj si ai person i cili bën 100 operacione në vit dhe ai person që bën 1000 operacione në vit. Dhe kjo do të jetë, zonja po një minutë më dëgjova. Po e di që më dëgjuat, nuk jam interesuar për gjërat të cilat i keni përsëritur. Operacionet kanë kostot e tyre, pra që llogaritë nuk është për dy veta njësoj. Dhe këtu ta kuptoj mirë, i njëti operacion nuk kushton njësoj për dy veta, edhe një apendicit nuk kushton njësoj për dy veta, sepse është në varësi të shkallës të analizave që kërkohen, të mënyrë të numrit analizave që janë kërkuar për të vënë diagnozën, se dikujt mund t'ia bëjë diagnozën vetëm. Pra, ju keni vetëm fjalë. Jo, kemi vetë. Dhe s'keni asnjë shifër në asgjë. Jo, shifra nuk shkruhen në ligj, zonja. Më jep një shifër të vetme, meqense vazhdoni këtë zhurmosin. Më jep një shifër të vetme. Në çdo spital ka kosto. Një shifër të vetme. Po nuk mund të mbaj mend dhe nuk të pretendosh. Vjen të raportosh në parlament një shifër të gjithë gjithë filmin. Shifra se sa kushton çdo operacion për çdo lloj pacienti, sepse ishit në këtë tryezë. Ju a tha drejtori, po, si në këtë tavolinë, ju a tha drejtori maternitetit, Koçok Lozheni që një ndërhyrje tha, sekto cezariane, ju shkon tha 400.000 lekë të vitit. Po, dhe të tha drejtoresha e Florës që nuk do të kushtoj aq. Po, ta qartë, sepse shkon... Qartë keni thonë? Doktoresha, këto janë shifra zyrtari që kërkuan, që janë të bëra nga sektorët e kostos dhe që nuk mund të hidhen në tavolinë, nuk mund të hidhen në tavolinë fjalë pa pasur një gjë të shkruar dhe pa pasur një gjë konkrete. Pra, nuk mund të vihet të kërkohet në komision se një se kostifikim. Po, pra kostifikimin, doktoresha. Po e kanë dhënë. Dhe doktoresha, në çdo spital ke zyrën e kostos dhe në çdo spital çdo kartel që është mbyllur ka koston konkrete për çdo person. Çdo kartel që është mbyllur është mbyllur me koston. Po me përqindje ku e kanë? Çdo kartel spitalore është mbyllur me koston. Nuk ka asnjë kartel spitalore që të jetë mbyllur pa koston. Ti parashikon ndryshime ligjore pa një strategji? Strategjia është shumë e saktë. Jo, ky ligj ka qenë e ka pas konfliktin, për ta qenë në një fondi. Po ku janë pra? Ku janë? Vetë kolegu Vasili e përmendi paketat. Po të sjellin një më një. Përmendi paketat. Edhe një herë, të lutem. Paketat. Po ku i kanë pra? Të gjitha paketat që përmendi zoti Vasili i keni të kostifikuar. Një moment, mbaj pak qetësi. Edhe një herë si tha zonja zëvendës ministra?
edhe paketat të cilat blihen nga, nga sistemi unë publik janë të gjitha të kosifikuara dhe përmendi dhe Zoti Vasili në fjalën që mbajti sot. Të cilën juve bëhet korrigjime, një minutë, një minutë. Ju lutem. Pacemakeri, për shembull, për pacemakerin është 108.000 mbi 108.000 lekë. Për shembull, angiografia është mbi 45.000 lekë. Për shembull, ë? Diçka tjetër, angioplastika është mbi 40.000 lekë. Po kostifikimi, më fal, po kostifikimi nuk futet. Po kostifikimi nuk është kostifikimi se si bëhet, është në ligjin e financimit. Është në ligjin e financimit. Po s'ka, nuk ë. Një minut, një minut. Ismet. Tani. Pra, po pa tjetër. Po është kërkuar. Po është ligji i financimit se si bëhet. Po. Skandal fare, do më duhet të kalojnë ligj pa asnjë lloj kosto, do më thonë. Skandal fare. Jo po ju jeni konstruktiv, jo po ju jeni destruktiv. I thua më jep një kosto, si do shkoj nga këtu këtu, ja ismë do ta jap tash për një moment vetëm. Skandal fare, do më kërkoni mirë kuptim, s'keni një kosto. Kërkoni një mirë kuptim, s'keni një rritje pagesa. Ku e keni pra? Do më thonë keni ardhur. Ku çfarë? Dhe ta hodhi poshtë drejtoresha Florës. Ta hodhi poshtë drejtoresha Florës. Ja, ja, të të bëri. Ja, prandaj jeni totalisht jashtë do strategjia. Qarë? Zoti Ismet. Pa. Fjala është për ju. Jo. Vjo, Ismet, vazhdove. Jo, lutem. Deri sa është turpe gjitha po hajt. Ismet po. Unë do të filloj me një shpreh, faleminderit. Nuk jam profesionist i fushës, e pranoj këtë. Ndaj në respekt edhe të mjekëve, specialistëve, do flasim pak dhe do dëgjojmë shumë, por vetëm një diçka. Dhe shtoqja, si çdo ligj ose akt në ligjor që miratohet, si çdo veprimtari në fusha të tjera, në shkencë ka një postulat. E reja rrugën e gjën me vështirësi. Sigurisht që edhe ky ligj që sot po miratohet, nuk e ka rrugën e shtruar me vështirësi, edhe nëpërmjet debatit që kalojmë sot. Por do të lutesha kryetare, unë thjesht për procedurë, doja të thoja, kur neve jemi në fazën që kolegu propozoi dhe juve, po thoi se ishit gati të fillonit, të shqyrtimit nen për nen, sinqerisht edhe nga pozita, jo vetëm i deputetit majorantës, por edhe sigur në opozit ishja, edhe unë paralelisht me nenet përkace, do kishja mendim dhe do kishja edhe amendamente për se cilën nen dhe okay, do ishte me vlerë, dhe sinqerisht neve nuk do të politizojmë në aspektin kur jemi si, bukur. Se cila palë do bëj politik, tjetër, nuk e diskutojmë të punë, por ama, në aspektin teknik dhe profesional, ne jemi profesionistë në fushat të caktuara. Ndaj, duhet jemi më racional duke i kursyer edhe kohën, që urdhërohen dakord, këtë nene ke kështu, ne mendojmë kështu dhe hajde, ta diskutojmë. Ndërsa lidhur me informacionet plotësuese që duhen qoftë edhe për Kosovën, e gjitha gjërat që ta orientojmë klientin e gjitha, ne do të shikojmë edhe ky ligj që po kalon, nuk është e shkruar në gur. Do të vi dita që do ketë në funksion të zhvillimit ekonomik dhe shoqëror, do vi dita që të ketë edhe ky ndryshime të veta se i okay, kërkon koha. Ndaj do të lutem futu në procedurë, edhe mos ta bëjmë në debat po, si kjo, në pazar. Kjo, se është fare që është e pazar, pra, pazar, pazari se këtu, unë shiko, kam shumë respekt me gjithë patjetër edhe unë për ju. Patjetër. Ju unë nuk gabojmë, më shumë ka rëndësi, domethënë ekspertiza profesioniste në rregullimin e këtij akti ligjor se sa debati shtet. Qëndron. Tani, sa për dieni sepse keni thonë që pse nuk keni propozuar nen për nen. Nuk ka vend për propozim nen për nen, sepse ju nuk keni propozuar asgjë.
Ju e keni të fshehur dhe ja keni çuar, jo ju, po ministria, ja keni çuar gjithë pushtetin ja delegoni ministrit dhe ministres, që nga përcaktimi bordeve të administrimit, pastaj bordet e administrimit e përcaktojnë se kush mjek do punojnë dhe kush mjek s'do punojnë. Pastaj pas asaj e keni aty ke relacione. Nuk keni asnjë kostifikim, megjithëse thoni që do e nisni me një spital që është spitali i Fierit. Dhe meqense do ta nisni me një spital që është i Fierit dhe me tjerë, pyetja që themi ne, bëjmë diskutimin është çfarë kostosh ka kjo që ne pastaj mbi këto kosto që keni nxjerrë ju, kemi edhe ne një propozim nga eksperjenca gjithashtu. Tani nëse juve kosto nuk keni, autonomi nuk ka reale, por po bëni marketing sigur ka autonomi, sepse përsëri ministri, bordi e tjerë përcaktojnë në mënyrë të centralizuar, jo të decentralizuar, se po të kishte qenë decentralizuar, juve do të vendosni sistemin e pikavarazhit të mjekëve dhe automatikisht ai që kishte kapur pikët do të hynte në sistem, do të vazhdonte ngjarjen. Kur ju pyesim se dhe ne duam që mjekët në publik të paguen më shumë, sa më shumë, ju thoni nuk ju anëzirim dot. Po mirë, nuk e nëzirni dot me shifër, po me përqindje. E nëzirni dot, thoni që minimalisht 20% çdo mjek do t'i rritet paga. Pse nuk e thoni këtë? Nuk e thoni këtë se s'doni të bëni atë premtim që nuk mbani dot, se e dini, se po ta mbani, e thoni dhe proklamoni me të madhe. Pastaj pjesa tjetër është, sa përqind ulet kosto e vizitës, e operacionit, për ato që nuk e bëri dot në shtet, po do ta nuk e bëri dot në privat, se është më e shtrenjtë, po do ta bëj në publik, se i del pak më lirë, po i themi ne me këtë ligjin. Sa përqind, sa një operacion? Thoni që drejtori e tha 400, drejtoresha e tha 600. Pra, nuk e keni as të kostifikim. Për këtë arsye, ka vetëm një gjë që përcakton autonomin dhe nuk mund të bësh arna mbi arna, se ky është diskutimi. Diskutimi është që autonomia financiare fillon dhe mbaron ke karta e pacientit, i cili e ka të lirë lëvizjen, të marri kartën të lëviz nga privatit e publiku dhe ta përdor atë që ka paguar 5%, 10%, 20% dhe të eci dhe të shkoj të bëj lëvizjen e lirë të kartës vetë pagesës. Këtë s'po diskutoni ju, tjerat nuk janë palavra. Tjerat janë palavra. Nëse ju nuk thoni dot një kosto të përfituese, nuk thoni dot një pag përfituese, nuk e thoni dot as në shifër, as në përqindje, nuk e thoni dot as i rritje buxheti, të gjitha tjerat janë palavra. Për këtë arsye nuk ka vlerë ndërhyrja në nen, se në nen ju s'keni thënë asgjë, dhe kur ju themi që s'keni thënë asgjë, jo po shkruhet në ligj, po kur ju themi na jepni si informacion, nuk ju e japim dot se kemi. Kjo pra është tabloja. Kjo është tabloja. Tani në qoftë se disa spitale kanë disa mjek që i duen ca spitaleve tjera, kush ju ka penguar këtë në ligj? Askush. Lëvizjen nuk ju ka penguar. E vetmja gjë që do bëni është mjeku të punojë mbas dite. Ka mundësi të punojë mbas dite. Dhe vetëm për këtë gjë po ju pyesim, sa do marrë ky mjeku më shumë? Nuk e dim, thoni ju. Ka që gjithë ligjit. Tani kalojmë nën për nën. Neni një objekti objekti këtij ligji është përcaktimi i veprimtarisë shërbimi spitalor në Republikën e Shqipërisë, mënyrën së organizimit, administrimit, menaxhimit dhe financimit të këtij shërbimi, si dhe përcaktimi rregullave për hapjen, mënyrën e ushtrimit veprimtarisë dhe mbylljen e spitaleve publike dhe jo publike. S'ka ndryshim. Pro, kundër, miratohet. Neni 2. Ky ligj ka për qëllim siguroj dhe garantoj ofrimin e shërbimit spitalor në Republikën e Shqipërisë bazuar në standardet e cilësisë sigurisë ofrimit në të kujdesit spitalor, duke synuar respektimin e drejtës themelore të shtetasve për shërbime shëndetësore të aksesueshme dhe cilësore. Në ato që shikojnë në relacion, ndryshuar sipas sugjerimit relatorit të Komisionit Ligjeve. Çfarë është ndryshimi? Se unë nuk shikoj këtu. Është hequr fjala duke synuar, pra të ofrimit të kujdesit spitalor në respektimin e drejtës themelore. Okay. Pro, kundër, miratohet. Neni 3, në këtë ligj, termat e më poshtëm kanë këto kuptime. Spital është institucionin kujdesit shëndetësor me shtretër që ofron shërbime shëndetësore të urgjensës afat shkurtër, apo afat gjatë parandaluse, diagnostikuse, terapeutike, rehabilituse dhe paliative. Spitali është publik ose jo publik. Pacient, spitali përgjithshëm, spitali specializuar, spital ditor, qendër spitalore i keni që të gjithë.
për para, ndryshohet nga spital pika një shkon në autonomi spitalore, pra nuk shkon më tek përcaktimi spitalit, po shkon tek përcaktimi menaxhimit. Autonomi spitalore është një formë e decentralizimit që adreson delegimin gradual të drejtave të vendimarrjes, financiare dhe administrative nga strukturat e qeverisë së përgjithshme te spitalet si institucionet kujdesit shëndetësor publik. Nga pacienti ka kaluar pika 5, 2 është karta autonomisë spitalore, është instrumenti ligjor i cili garanton dhënien e autonomisë spitaleve publike, e cila jepet nga ministri përgjegjës për shërbimin spitalor sipas kritereve përcaktuar në këtë ligj dhe aktet nënligjore të dalin në zbatim të tij. Kjo është pika. Ministria është ministria përgjegjëse që mbulon fushën e shëndetësisë. Pacient e kishit në pikën 2 e keni kaluar në 5, qendër spitalore rajonale është organizimi i një ose më shumë spitaleve të përgjithshme të specializuara ose ditore për efekt menaxhimi në mënyrë të përqendruar të burime financiare, njerëzore dhe ato kapitale në një territor të caktuar, ku ka ikur termi spitali specializuar dhe ka shkuar qendër spitalore rajonale. Pastaj i riktheheni pikës 1 në ligj dhe në nenin 3 e kaloni pika 7, spitali si institucion i kujdesit shëndetësor. Keni hequr spitali specializuar, spitali përgjithshëm, spital ditor. Dhe keni bërë qendër spitalore rajonale. Pro? Kundër? Miratohet. Neni 4. Parimet e ofrimit të shërbimit spitalor. Ndryshuar si pas sugjerimit relatorit Komisionit Ligjeve, ka qënë deri në pikën që, është e njëjta, neni në ligjin e vjetër ka qënë shërbimi spitalor ofrohet duke ruajtur konfidencialitetin, dhe pika 3, shërbimi spitalor ofrohet bazuar në parimin e mos diskriminimit në përputhje me etikën profesionale standardet deontologike. Keni lënë, keni shtuar nga pika që, të garantimi sigurisë mbrojtjes shëndetit në punë personelit mjekësor dhe jo mjekësor, kaloni me pikën dë ruajtjes së konfidencialitetit dhe drejtën e pacientit si për të informuar dhe për të miratuar shërbimin e ofruar ndaj tij dhe ruajtjes së etikës profesionale dhe standardeve deontologjike mjekësore. Pra, pak a shumë është një ndryshim formatimi në shkrim. Pro, cila duhet lexuar, ajo që bëhet. Si bëhet? Po e keni pra deri në pikën ç e keni të njëjtën. Pika A, parandalimit, diagnostikimit, trajtimit, rehabilitimit dhe kujdesit paliativ. Pika B, dhënies së ndihmës mjekësore urgjente të përgjithshme dhe specializuar. Keni hequr për gjithë shtetet shqiptare të huaj. Përmirësimin të indikatorëve të shëndetit publik, garantimin e sigurisë dhe mbrojtjes së shëndetit në punë të personelit mjekësor dhe jo mjekësor, ruajtjes së konfidencialitetit drejtën e pacientit si për të informuar ashtu dhe për të miratuar shërbimin e ofruar ndaj tij, ruajtjes së etikës profesionale dhe standardeve deontologjike mjekësore. Dhe njëherë, kush është pro? Kundër? Miratohet. Neni 5. Ministria është institucioni që propozon politika dhe zbaton programin qeverisës në fushën e shëndetësisë dhe ka këto kompetenca. A. Harton politika dhe planin strategjik në fushën e shërbimit spitalor, harton dhe propozon bazën ligjore për organizimin e funksionimin e shërbimit spitalor, propozon në Këshillin e Ministrave modelin e financimit spitaleve publik sipas përcaktimeve të këtij ligji dhe kuadrit ligjor në fuqi, përcakton kriteret për hapjen dhe mbylljen e spitaleve apo dhe shërbimeve spitalore sipas planit spitalor të miratuar, organizon, monitoron dhe auditon veprimtarinë e spitaleve publike sipas legjislacionit në fuqi, inspekton veprimtarinë e spitaleve publike dhe jo publike në përputhje me përcaktimet e legjislacionit në fushën e inspektimit, përcakton llojet e shërbimeve që ofrojnë spitalet publike bazuar në vendodhjen, nevojat e popullatës, demografinë, barrën e sëmundjeve, burimet njerëzore dhe pajisjet, siguron në vazhdimsi investimet për veprimtarinë e institucioneve spitalore publike, garanton vendosjen e standardeve të cilësisë për akreditimin e spitaleve ose shërbimeve spitalore. Kush është pro? Kundër? Miratohet. Neni 6.
Komiteti për planifikimin kombëtar spitalor. Komiteti për planifikimin kombëtar spitalor krijohet si një organ këshillimor i ministrit për politikat e zhvillimit sistemit spitalor. 2. Komiteti për planifikimin kombëtar spitalor mblidhet me kërkesë ministrit përgjegjës për shëndetësinë dhe kryen këto funksione. Paraqet për shqyrtim pranë ministrit planin kombëtar spitalor, që sa keni. Jep mendime për hartimin e strategjive dhe programe kombëtare në fushën e zhvillimit spitalor, përcaktimin e politikave prioritare spitalore, përmirësimet legjislative që ndikojnë në zhvillimin e politikave spitalore dhe përafrimin e tyre me ato europiane, çështje të tjera të politikave spitalore. Pika 3, Komiteti për planifikimin kombëtar spitalor ka në përbërje të tij specialistë të fushës së shëndetësisë si dhe të ekspertë të fushave të tjera që janë të domosdoshëm në vendimarrjen e tij për hartimin e planit kombëtar spitalor. Antarët e Komitetit për planifikimin kombëtar spitalor zgjidhen për një periudhë 3 vjeçare me të drejtë rizgjedhjeje vetëm një herë. Pika 4 ishte kjo. Përbërja dhe mënyra e funksionimit të Komitetit për planifikimin kombëtar spitalor përcaktohen me vendim të Këshillit Ministrave me propozimin e ministrit. Pika 5, nga që është decentralizuar si ligj prandaj. Mirë, kush është pro? Kundër? Miratohet. Në një shtat, plani kombëtar spitalor është dokumenti që përcakton kapacitetet spitalore kombëtare duke u bazuar në kritere territoriale, demografike, socioekonomike, barën e sëmundshmërisë si dhe plotëson kërkesat didaktike dhe shkencore të edukimit mjekësor. 2. Plani kombëtar spitalor miratohet me vendim Këshillit Ministrave me propozimin e ministrit. Plani kombëtar spitalor përcakton koeficientët që do të aplikohen në nivel kombëtar dhe rajonal bazuar në situatën e përbërësve shëndetësor, geomorfologjik dhe social-ekonomik kulturor për të nxjerrë raportin ndërmjet numrit dhe shpërndarjes së shtretërve, shpërndarjes së burimeve njerëzore dhe popullsisë, B planifikimin për shtretër të rinj, shpërndarjen e tyre duke përfshirë dhe shtretit ekzistues ndërmjet sektorëve të ndryshëm të veprimtarisë spitalore dhe nivele të ndryshme organizative funksionale të rrjetit spitalor kombëtar, shpërndarjen në territor të spitaleve si dhe nevojat për kërkime shkencore. Kriteret organizative dhe funksionale nëpërmjet të cilave arrihet një bashkërendim aktiv ndërmjet strukturave të ndryshme që kontribuojnë në krijimin e sistemit spitalor kombëtar. D. Mjetet dhe mënyrat e financimit nga ana e shtetit për ndërtimin e spitaleve të reja publike, zgjerimin, transformimin dhe modernizimin e strukturave spitalore. Kush është pro? Kundër? Miratohet. Neni 8. Planet spitalore në nivel rajoni hartohen nga operatori i shërbimit të kujdesit shëndetësor dhe miratohen me urdhër ministri bazuar në planin kombëtar spitalor. Pro, kundër, miratohet. Spitalet janë, jemi në neni 9, spitalet janë publik dhe jo publik, ndarja në spitale publik dhe jo publik, bëhet në bazë të kritereve të përkatësisë së pronësisë, mënyrës së financimit dhe qëllimit të ushtrimit veprimtarisë. Një spital publik, pika 2, është institucion varësie i ministrit, i cili hapet, administrohet dhe financohet nga strukturat publike të përcaktuara në këtë ligj në varësit mënyrës së tij të krijimit. Spitalet autonome në varësit llojit autonomisë hapen sipas përcaktimeve të këtij ligji. Kush është pro? Po. Kush është pro? Kundër? Miratohet. Neni 10, modeli i spitaleve nuk ka ndryshime. Neni 11, pika 1, 2, 3, 4 qëndrojnë, pika 5 ndryshon, mënyra regjistrimit dhe plotësimit dokumentacionit për shtetasit e huaj që marrin shërbim shëndetësor në spitalet publike dhe jo publike do të kryhet sipas përcaktimeve të urdhrit ministrit, decentralizim prap. Miratohet, kush është pro? Kush është kundër? Okej. Okay. Miratohet. Kush? S'është pika 6. Pika 6 e pandryshuar, po. Neni 12, pika 1, 2, 3 qëndrojnë si që kanë qënë, pika 4 qëndrojnë si që ka qënë, neni 13, pika 1, jo, qëndrojnë si ka qënë, qëndrojnë si ka qënë, miratohet, jeni pro, pro, kundër, miratohet, po. Po s'karen si fare, ajo është në tërsit e shi që shkonë nën për nën kundër. Kushta është se jeni kundër me nenin me të vjetrat e të vjetrit? Se, diskutim tjetër kë? Neni 13,
kategoritë e spitaleve publike. Pika 1 qëndron si ç'është, siç ka qenë. Pika 2. Spitalet ditore ofrojnë ndihmën e parë mjekësore për trajtim dhe kurim brenda 24 orëve dhe realizojnë diagnostikim, trajtim dhe ndërhyrje kirurgjikale, procedurë invazive, diagnostike apo terapeutike të pacientëve nën anestezi të përgjithshme lokale apo sedacion. 3. Spitalet në nivel bashkie ofrojnë shërbime shëndetësore spitalore për popullatën e një ose më shumë bashkive, bazuar në shpërndarjen demografike. Spitalet në nivel bashkie ofrojnë shërbimet mjekësisë interne dhe pediatrisë, si dhe në varësi të barrës së sëmundshmërisë shërbime të tjera të specializuara. Spitalet në nivel bashkie mund të jenë dhe spitale ditore me shërbim 24 orësh. Organizimi i spitaleve në nivel bashkie përcaktohet në planin spitalor rajonal, bazuar në zhvillimet demografike dhe sëmundshmërinë, duke përfshirë dhe shërbime të tjera mjekësore të vlerësuara të nevojshme. Pika 4, spitalet rajonale shërbejnë një qarku të caktuar, ato mund të jenë të përgjithshme ose të specializuar, siç përcaktohet në aktin e krijimit të tyre. Spitalet e përgjithshme në nivel qarku janë ato institucione shëndetit kujdesit shëndetësor, të cilat ofrojnë shërbimet mjekësisë përgjithshme, sëmundjeve të brendshme, kirurgjisë përgjithshme, obstetrikës dhe ginekologjisë, pediatrisë, radiologjisë, laboratorit si dhe specialiteteve të tjera të përcaktuara nga ministria. Organizimi sipas kësaj pike përcaktohet në planin spitalor rajonal bazuar në zhvillimet demografike sëmundshmërinë, duke përfshirë edhe shërbime të tjera mjekësore të vlerësuara të nevojshme. Pika 5, 6 dhe 7, siç kanë qenë. Edhe në votim, kush është pro? Miratohet. Neni 14. Nuk ka ndryshime, kush është pro? Miratohet. Neni 15, pika 1, 2, 3, 4 që ndrojnë si që janë, pika 5 bëhet rastet në spitale, drejtohen ose si urgjenca mjekësore, ose në përmjet sistemi të referimit nga nivelin më i ullër drejt nivelit më të lartë. Kush është pro? Miratohet. Neni 16, i pandryshuar, kush është pro? Miratohet. Neni 17, i pandryshuar, kush është pro? Miratohet. Neni 18, i pandryshuar, kush është pro? Miratohet. Neni 19, i pandryshuar, kush është pro? Miratohet. Neni 20, i pandryshuar, kush është pro? Miratohet. Neni 21, pika 1, që ndronë si çka qënë. Pika 2, bordi drejtues është organi kolegjal më i lartë drejtues i spitalit publik autonom dhe është i pavarur në veprimtarinë e tij. Përbërja dhe funksionet e bordit përcaktohen në rregulloren e autonomisë spitalore. Përbërja dhe mënyra e funksionimit të bordit drejtues për spitalet universitare do të jetë në përputhje me legjislacionin në fuqi për arsimin e lartë. E keni vënë për arsimin e lartë ka qenë për legjislacionin për katës. Pra, edhe ky bord i drejtues nuk ka asgjë të jashtëzakonshme në ligj të ndryshuar në fakt. Pika 3-4 qëndron siç ka qenë. Kush është pro? Miratohet. Neni 22 nuk ka ndryshime, kush është pro? Miratohet. Neni 23 pika 1 2 qëndron siç ka qenë. Pika 3. Kosto e shërbimeve spitalore miratohet me vendim të bordit drejtues të spitaleve terciare universitare dhe qendrat rajonale dhe nga operatori shërbimet kujdesit shëndetësor për spitalet ditore në bazë bashkie dhe në bazë rajoni si pas metodologjisë të miratuar me uzim ministri. Pika 4 qëndronë si shka qënë. Kush është pro? Miratohet. Neni 24. Nuk ka ndryshime, kush është pro? Miratohet. Neni 25. Nuk ka ndryshime, kush është pro? Miratohet. Neni 26. Nuk ka ndryshime, kush është pro? Miratohet. Neni 27. Praktika dyfisht e punës për mjekët në spitalet publike. Kështu është quajtur në nenin e vjetër. Kështu quhet në nenin e ri, risia. Ok. Pika 1 bëhet. Spitalet publike u japin mjekëve mundësinë të ofrojnë jashtë regjimit të punës së përcaktuar nga punëdhënësi shërbimet konsultave ambulatore për pacientë jashtë sistemit të referimit. Sipas përcaktimeve të bëra me vendim të Këshillit të Ministrave. Dhe ka qenë
kanë mundësi të ofrojnë jashtë regjimit punës të përcaktuar nga punëdhënësi, bazuar në dispozitat ligjore në fuqi, shërbimet konsultave ambulatore për pacient jashtë sistemit referimit. E njëjta. Me vendim Këshillit të Ministrëve pra? Ka qenë pra? Po jo, çështja është a kanë gjë të re? Çështja është kjo është ismet? A kanë gjë të re? Kush? Po çështja është, po atë ju tham, mbani të vjetrin edhe bëjeni. Punoj. Po a kanë gjë të re pa? Miratuar të vjetrat edhe prapë? Neni 27 ishin pika 1 e lexuam pika 2. Spitali që mundëson praktikën e dyfisht miraton me vendim të bordit drejtues kategorinë e shërbimeve të konsultave ambulatore, tarifat për katse, si dhe modelin e kontratës së shërbimit me mjekun që ushtron praktikën e dyfisht në mjediset e spitalit publik, pa cënuar ofrimin e shërbimit spitalor publik. Mund të ketë të ndonjë fjalë që ka ikë. Të ardhurat e siguruara nga kjo veprimtari do kalojnë në buxhetin e spitalit. Kush është pro? Miratohet. Kreu i 7 spitalet jo publike. Neni 28 bëhet kreu i 7 hapja dhe mbyllja e spitaleve jo publike. Neni 28 hapja e spitaleve jo publike. Pika 1 ka ndryshuar. Spitalet jo publike licencohen në përputhje me legjislacionin në fuqi për licencimet. Pika 2 dhe 3 është e pandryshuar. Pika 4 dhe 5 është e pandryshuar. Kush është pro? Miratohet. Neni 29. Pajtueshmëria me standardet protokollit dhënat shëndetësore s'ka ndryshim. Kush është pro? Miratohet. Neni 30. Mbyllja e spitalit jo publik. Ministri e licencën e veprimtarisë së spitalit kur konstaton shkeljen e ligjeve dhe akteve nën ligjore në fuqi, mos plotësimin e kushteve të nevojshme për ushtrimin e veprimtarisë spitalore sipas kriterëve të përcaktuara në licencë, mos zbatimin brenda kushteve dhe afateve të detyrave të lëna nga ministria, mos ushtrimin e veprimtarisë për një vit nga data miratimit të licencës, mos përmbushjen e standardeve bazë për akreditimin sipas legjislacionit për katës. 2. Ndaj vendimit ministrit për heqjen e licencës mund të bëhet ankim në gjykatën kompetente për çështjet administrative sipas legjislacionit në fuqi. Kush është pro? Miratohet. Neni 31 nuk ka ndryshime. Kush është pro? Miratohet. Neni 32. Nxjerrja e akteve nënligjore. Pika 1. Ngarkohet Këshilli i Ministrave i cili brenda 6 muajve nga hyrja në fuqi e këtij ligji të nxjerrë duhet të nxjerrë, së paku gramatikisht, aktet nënligjore në zbatim të nenit 6.5, nenit 7.2, nenit 9.4, nenit 14.3, nenit 18.1, keni prap pika 1, i qeni dy herë, nenit 27.1, nenit 28.5 të këti ligji. 2. Ngarkohet ministri cili brenda 6 muajve nga hyrja në fuqi e këti ligji, duhet të nxjerrë sërish urdhra dhe udhëzimet në zbatim të nenit 11.5 dhe 6, nenit 14.1, nenit 17.6, nenit 17.4 dhe 5, nenit 16.1, nenit 23.3 dhe nenit 24.1. Kush është dakord? Po. Jo, po teknikën e sigurt. Mhm. Po. Ministri i cili brenda 6 muajve të nxjerr, po. Dakor. Po pra, kuptova. Po gjithsesi duhet gjetur një mënyrë tjetër. Të nxjerr është dakord urdhëruese, dakor. Të nxjerr. Okej. Mirë. Kush është pro? Miratohet. Neni 33 nuk ka ndryshime. Kush është pro? Miratohet. Neni 34 nuk ka ndryshime. Ky ligj hyn në fuqi 15 ditë pas botimit fletore zyrtare. Kush është pro? Miratohet. Mirë, mbyllim. Faleminderit. Në tërësi. Po.
Atëherë votojmë projekt ligjin për shërbimin spitalor në Republikën e Shqipërisë. Në tërësi, kush është pro? Miratohet. Faleminderit.